Viti 2018 do të jetë vendimtar dhe një mundësi për të promovuar integrimin e Ballkanit. Kështu deklaroi komisioneri për zgjerimin Johannes Hahn në Athinë, i ftuar nga Fondacioni Grek për Evropën dhe politikat jashtme. Ai deklaroi se shtetet anëtare të Bashkimit Evropian nuk do të pranojnë në mesin e tyre një vend që ka probleme me fqinjet. Ne nuk e duam këtë. Është mësim nga e kaluara, tha Hahn. Ndërkohë, me sa duket në këtë kontekst, Hahni dërgoi një mesazh të qartë Serbisë, së cilës i kërkoi të zgjidhë mosmarrveshjet me Kosovën. Ne nuk mund të pranojmë antar me probleme me fqinjet, përsëriti Hahn dhe përgëzoi presidentin serb Vučić për përpjekjen e tij për një dialog të brendshëm konstruktiv. Komisioneri ndërkaq ngriti pyetjen se si 22 vendet e Bashkimit Evropian që e kanë njohur Kosovën do të votojnë për pranimin e Serbisë në BE, nëse ajo vetë nuk e ka zgjidhur më parë këtë problem. Duke ju referuar Shqipërisë, ai tha se reforma e administratës publike është një përparësi për të përgatitur për integrimin e saj në familjen evropiane. Kjo është arsyeja sepse ne po fillojmë dhe po mbarojmë me sundimin e ligjit. Komisioneri njoftoi se në shkurt 2018 komisioni do të publikojë strategjinë për ecurinë e Ballkanit Perëndimor, duke shmangur detajet e mëtejshme, por sqaroi se në të ardhmen do t'i kushtohet më shumë vëmendje cilësisë dhe jo sasisë e kohës.